Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në 2 CNN. Ky është ditari informativ i orës 19 që ju njoh me zhvillimet kryesore. Merr fund dilema e 2 juristëve Arta Vorpsi dhe Marsida Xhaferllari, të cilat kërkuan të njëjtin post në gjykatën kushtetuese. Pas diskutimeve në gjykatë u pranua Xhaferllari, e cila u betua te presidenti, dhe jo Vorpsi që u betua tek noteri. Në kulmin e konfliktit për antaren e gjykatës kushtetuese, presidenti Meta ka paralajmëruar shpërndarjen e parlamentit me një dekret, por pas emërimit të Xhaferllarit, kreu i shtetit ka njoftuar kallëzim penal për Ardian Dvoranin, kreun e Këshillit e Emërimeve në Drejtësi. Ilir Meta e lexon kushtetutën si Taliban. Me këto fjalë Edi Rama ju përgjigj pretendimeve të presidentit se maxhoranca po kap gjykatën kushtetuese. Kuvendi ka miratuar rezolutën ku kërkohet injorimi i dekretit të Ilir Metës. Këto janë vetëm një pjesë e informacioneve që do të përcjellim, ndërkohë që ne do të kemi edhe koleget tona Elona Gjylmi dhe Klementina Cenkollari, të cilat do na raportojnë mbi zhvillimet e sotme politike. Sa kaq në vijim të këtij edicioni do të ndiqni. Vijojnë në dëshmitë e hapur për publikun në Kongresin Amerikan. Presidenti Trump intimidoi live me anë të statuseve në Twitter ish ambasadore në Ukrainë, e cila tha se largimi i saj nga posti ishte një lëvizje orkestruar. Italia shpall gjendjen e emergjencës pas përmbytjeve katastrofike që kanë përfshirë Venecian. Kisha, dyqane e banesa janë zhytur në ujë dhe miliona euro dëme janë shkaktuar në qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Arta Vorpsi, juristja që u betua te noterja për antarët të gjykatës kushtetuese, nuk ja doli të marrë mandatin e pretenduar. Vorpsi u skualifikua, ndërsa Marsida Xhaferllari do të jetë gjykatësja e gjykatës kushtetuese si zgjedhja e dytë e presidentit të Republikës Ilir Meta. Zyrtarisht Marsida Xhaferllari dhe jo Arta Vorpsi është antarja e re e gjykatës kushtetuese. Kjo gjykatë ka njohur si të tillë, duke u bazuar në kushtetutë dhe praktikat e ndjekura ndër vite për marrjen e detyrës, ku betimi para presidentit të Republikës ka qenë një hap i përhershëm, dhe pikërisht kësaj procedure ju referua deklarata për media e gjykatës kushtetuese, kur flet për 3 antare të reja. Në këto kushte, gjykata kushtetuese si një institucion i pavarur, duke zbatuar kushtetutën dhe ligjin e saj organik dhe legjislacionin në fuqi, si dhe praktikat administrative të ndjekura ndër vite, me qëllim sigurimin e kushteve normale për mbarvajtjen dhe mirë funksionimin e veprimtarisë së saj, është duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshme administrative formale për fillimin e detyrës së 3 antarëve të rinj, pas betimit të tyre para presidentit të Republikës. Për të konsoliduar më tutje pozitat e Marsida Xhaferllarit si antare me të drejta të plota pranë gjykatës kushtetuese, ishte edhe njoftimi i dytë i kësaj gjykate, ku e rendiste atë ndër kandidatet e mundshme për antare të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Në deklaratë theksohet se gjykata nuk e ka ende dekorumin e nevojshëm për të marrë vendime për zgjidhjen e konfliktit të kompetencave mes institucioneve, përfshirë dhe për antarët e saj, për cilët kuvendi miratoi dhe rezolutën. Por kjo e premte nisi çuditshëm për gjykatën kryesore në vend. Nga e njëjta derë, njëra pas tjetrës, hynë 2 të përzgjedhurat për të njëjtin vend. Arta Vorpsi mbriti e para dhe pastaj Marsida Xhaferllari, se kujt i takoi zyra u përcaktua më pas. Do e prisni zonjën Xhaferllari sot? Një gjyqtari kushtetueses. Zonja Xhaferllari po shkonin në zyrë, po mund të jetë zonja Vorpsi. Mirëmëngjes. Do ketë konflikt. Mirëmëngjes. Mbritur 10 minuta para orarit zyrtar, Arta Vorpsi nuk ndeti duar kryq në zyrën e saj. Ajo i kërkoi 4 antarëve të tjerë të njohin mandatin e legjitimuar, sipas saj pas betimit të noteri, për të nisur kështu detyrën. Në mbledhje nuk u mor dot vendim, pasi palët kanë qenë të ndarë pro dhe kundër Vorpsit, e cila për 2 CNN dha këtë përgjigje. Mandatin e kam marrë nga ligji, jam drejtuar zyrtarisht gjykatës kushtetuese dhe drejtuese së saj dhe po pres fillimin edhe administrativisht të marrëdhënies së punës. Pas këtij njoftimi të gjykatës nuk dihet nëse Arta Vorpsi të hënën do ta ketë ditë pushimi apo do të vinë në punë në cilësinë e këshilltares ligjore.
E si kundër u bëhe qartë edhe në këtë material që sa po ndoqëm, më duket se më në fund është zgjidhur ngërçi që mbante pezull dy kandidaturat e Marsida Xhaferllarit dhe atë të Arta Vorpsit, ku kjo e fundit duket që të jetë skualifikuar nga vetë antarët e gjykatës kushtetuese. Elona Gjylmin ne kemi në komunikim të drejt për detaje të tjera. Elona, gjithsesi sot në mëngjes të dyja juristët në fakt janë paraqitur te gjykata kushtetuese për të drejtuar zyrës secila. Si është marrë vendimi për të mos e pranuar Arta Vorpsin si antare sot? Zonja Vorpsi kërkoi antarëve që të legjitimonin pozitat e saj si antare me të drejta të plota në gjykatën kushtetuese dhe ta quanin të vlefshëm betimin para noterit. Për këtë arsye pati dhe një mbledhje dhe për shkak të mungesës së korumit, me sa duket palët antarët e përzgjedhur nga presidenti dhe nga kuvendi, por dhe zonja Vitore Tusha, e cila ishte antarja ekzistuese e kësaj gjykate dhe mban postën e kryetares, kanë vendosur të referohen praktikave të ndjekura deri më tani dhe betimi tek presidenti, ashtu siç është i shkruar dhe në kushtetutë dhe në ligjin e gjykatës kushtetuese, por edhe nga praktikat deri tanishme, ka qenë i domosdoshëm që një gjyqtar kushtetues të marrë mandatin. Për këtë arsye, zonja Xhaferllari është ajo që fitoi këtë garë mes dy zonjave që sot ju drejtuan gjykatës kushtetuese pa e ditur se cila prej tyre zyrtarisht do dilte prej saj si antare. Mirë, ndërkohë Elona, pavarësisht se është antare gjykatës kushtetuese, pra ajo është tashmë për Marsida Xhaferllarin, presidenti Meta ka këmbgulur fort, madje duke bërë edhe një përzgjedhje përtej 3 vendeve të para të renditura nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. A ishte emri i saj edhe një nga shkaqet e krijimit të gjithë kësaj situate? Këtë pretendon majoranca sipas zotit Auland Balla, të artikuluar në parlament deklarata e tij. Presidenti po e bënte këtë për të vendosur njeriun e tij në gjykatë kushtetuese dhe për të vendosur dhe bashkëtuesen e zotit Alibea, ju referua në këto terma zoti Balla, në gjykatë kushtetuese. Por zonja Xhaferllari në fakt ishte e 4-ta në listë dhe presidenti përzgjodhi duke spostuar listën për shkak se 2 prej emrave nga kjo listë ishin e zauruar tashmë dhe kreu të shtetit i lindi e drejta që ta spostonte zonjën Xhaferllari nga vendi 4 duke e shpallur fituese, por kjo lëvizje nga majoranca quhet e padrejtë, jo kushtetuese dhe nuk njihet. Për këtë arsye përplasja vazhdon ende, pavarësisht se gjykata kushtetuese, edhe pse saktësoi që nuk ka mungesë korumi, vendosin në këtë formë. Elona, unë të falenderoj për raportimin, ishim me kolegen Elona Gjylmi. Kryeministri Rama ka pohuar se majoranca është dakordsuar 100% me partnerët strategjik, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian lidhur me strategjinë që duhet të ndiqte për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Konfliktin e krijuar me presidentin e Republikës, kryeministri Rama e ka përcaktuar si një përplasje të Ilir Metës me drejtësinë. Pozitë e opozit u bën përsëri bashkë kundër Ilir Metës. Rezoluta parlamentare që e konsideron nul dekretin e presidentit për të çuar në gjykatën kushtetuese Marsida Xhaferllarin u miratua pas një vot kundër. 97 vota pro, asnjë kundër, 4 abstenim, 2 ska. Për kryeministrin Rama nuk ka më asnjë betejë me presidentin për të cilin thotë se i ka humbur busulla. Tani më lufta është vendosur në llogore të tjera. Përplasja është jo mes nesh dhe Ilir Metës, po mes Ilir Metës dhe drejtësisë. Si çdo herë tjetër, Ilir Meta nuk kursen as partnerët Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Arta Vorpsi duket se nuk ka shkuar me kokën e saj për të betuar si antare e gjykatës kushtetuese përpara noteres. Garancinë ka marrë nga ndërkombëtarët. Ne jemi dakordsuar 100% me aleatët strategjik. E ndërsa betejë për gjykatën kushtetuese vijon, Rama njoftoi hapjen e një tjetër fronti lufte, atë përballë grupeve kriminale dhe drejtësisë së korruptuar. Betejë unë sot është me KÇK. Dhe në 25 nëntor, unë do i prezantoj publikut shqiptar këtë platformë. Fanatizmi Ilir Metës në leximin e kushtetutës i kujtoi kryeministrit të tjera lexime. Njësoj si ata talebanët që e quajnë veten interpretuesit e vetëm dhe fuqiplot të librit të shenjtë. Faleminderit.
Ne do të shkojmë drejt për drejt pranë se Lizblu në kryeqytet është kryetari Lulzim Basha në një konferencë me gazetarë. E shtetit nga interesat kriminale, kapja e shtetit nga interesat mafioze. Mjafton kjo deklarat për të kuptuar kush nuk është i interesuar për drejtsinë e pavarur, kush të merrohet nga forca e ligjit, kush investon natën kryesisht, por dhe ditën për të kapur të gjitha institucionet, për të kapur ose blokuar reformën në drejtësi. Partia Demokratike dhe unë besojmë fuqimisht se një drejtësi e pavarur, e mbështetur fort financiarisht dhe me burime njerëzore, e pastër dhe e pakapur politikisht, është themeli i një shtetit fort, të sigurt, garanci për mirëqenien e qytetarëve, për një qeveri që parat e taksave të shqiptarëve, parat e buxhetit, nuk i çon në xhepat e saj, por i shndron në të mira për njerëzit, për qytetarët. Kjo qeveri është kapur tashmë për të disatën herë në flagrancë, duke treguar se nuk ka asnjë vullnet për drejtësi të pavarur, për arsyeën e thjeshtë dhe të kuptueshme nga të gjithë, sepse shumica e eksponentëve të saj nga kreu e poshtë do të ishin subjektet e para të një drejtësie të pavarur. Zgjidhja për dalë nga kjo situatë është të japim fund paligjshmërisë. Askush nuk do të ketë iluzionin më të vogël. Padrejtësia çon vetëm padrejtësi, paligjshmëria çon vetëm në thellim të paligjshmërisë. Padrejtësia dhe paligjshmëria vetëm thellojnë krizën dhe varfërinë. Nuk mund bëhen gjërat mirë duke bërë keq, duke shkelur ligjin. Premisa se po e bëjmë këtë shpejt e shpejt se do të ndihmoj për këtë e për atë, është në fakt arsyetimi i hajdutit, i banditit, i qeveritarit korruptuar. Gjithçka që lind në shkeljet ligjit, në shkeljet kushtetutës, është premis për padrejtësi, për varfëri, për plaçkitje dhe për krizë. Nuk ka pse ky vend të vuajë më shumë, nuk ka pse të arrisë agonin. Ka një rrugdalje nga ky batak surreli ku ndodhet vendi sot. Rrugdalja është kthimi i legitimitetit, duke nisur me zgjedhjet e parakoshme që do të japin fund paligjshmërisë në pseudo-parlamentin, ku ndodhen akoma figurat krimit organizuar, figurat emëruara nga krimi organizuar, dhe një pseudo-opozit antikushtetuese që siç e ka parë çdo shqiptar është faqja e zezë edhe e faqes më të zezë parlamentarizmit shqiptar, sepse është bërë një shërbëtore e mirë e interesave politike të një bande plaçkitësish që sot nuk përfaqësojnë as çerekun e çerekut socialistëve të ndershëm. Zgjidhja është e thjeshtë. Është zgjidhja që po merr rruga që po merr fqinjyn Maqedonia e Veriut. Një vend i cili u viktimizua për shkak të dështimit total të Edi Ramës për të hapur negociatat, e megjithatë klasa politike atje mori përgjegjësitë dhe vendi po shkon drejt zgjedhjeve të parakoshme. Loja e mëtejshme me durimin e njerëzve do të ketë pasoja shumë të rënda. Vazhdimi i përpjekjes për të kapur institucionet e pavarura, për të mohuar ekzistencën e krizës së rëndë politike, për të mos bërë përpjekje për ta zgjidhur atë siç e ka kërkuar të zezë mbi të bardhë Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bundestagu dhe emëruara e presidentit Donald Trump për ambasadoren e ardhshme amerikane në Tiranë, vetëm zgjidhja e krizës përmes mjeteve të njohura botërisht në demokraci, siç janë zgjedhjet e parakoshme të lira dhe ndeshme parlamentare, do të mundsoj edhe hapet e tjerë, do të mundsoj realizimin me sukses të plot, pa ndalesa, pa bllokime, pa falsifikime të reformës në drejtësi dhe një drejtësi të pavarur që nuk i mbron, po i çon para ligjit të gjithë shkelësit e saj, në veçanti shkelësit me pushtet dhe imunitet e pandëshkueshmëri nga politikanët e korruptuar të lidhur me krimin, tek bandat e krimit organizuar
dhe ata që sot kanë pushtuar të gjithë hapësirën e bashkëjetesës shqiptarëve, nga plazhet tek minerat, nga koncesionet të shëndetësia, tek ekonomia dhe kudo tjetër. Let na shërbej ky 3 ditësh i sjelljes më të shëmtuar ndonjëherë një mazhorance. Kjo përpjekje për të uzurpuar gjykatën kushtetuese, si një thirrje dhe apel drejtuar çdo faktori politik dhe shoqëror, se koha nuk pret, se e keqja vetëm i thellon rrënjët dhe se rruga e vetme për ta nxjerrë shoqërinë tonë nga ky batak është rruga e marrjes në dorë të fateve të vendit dhe fateve të individëve përmes të vetmit proces që e bën Europën Europë dhe që do ta bëjë Shqipërinë Europë, zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Edhe njëherë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha flet për zgjedhje të parakohshme parlamentare për të dalë nga kjo situatë e përgjithshme në të cilën gjendet vendi. Basha ka deklaruar se duke i referuar pikërisht të rastit të situatës së krijuar të ngërçit për krimin e gjykatës kushtetuese, Basha ka deklaruar se kjo qeveri nuk ka as interesin më të vogël që të ketë një drejtësi të pakapur, pasi vetë kryeministri, pra kreu i qeverisë dhe të tjerët poshti janë të lidhur me krimin. Ishte kjo pra deklarata e zotit Basha drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike, ndërkohë që vijon komunikimin me gazetarët. Presidenti Ilir Meta sa kaq po përgatit një kallëzim penal për Ardian Dvoranin, kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, të cilin e fajson për ngërçin që u krijua për anëtarët e gjykatës kushtetuese. Meta është shfaqur nervoz gjatë konferencës për mediat vetëm pak më herët sot, ku ka folur edhe për një opsion që populli të marrë armët kundër qeverisë. Presidenti Ilir Meta kallëzon penalisht kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani, për shpërdorim detyre. Fillimin hetimeve ndaj zotit Ardian Dvorani për vepra penale të shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal dhe përvetësimi i titullit apo i detyrës shtetërore. Kreu i shtetit akuzon Dvoranin se ka shkelur kushtetutën me dërgimin e të 2 listave për plotësimin e një kohshëm të anëtarëve të gjykatës kushtetuese nga presidenti. Ky veprim i qëllimshëm i kryetarit KD, zot Ardian Dvorani, synonte krijimin e një gjendje antikushtetueshmërie, sepse kuvendi mund të zgjidhte që ta ushtronte të drejtën e tij, ashtu sikur se ndodhi qëllimisht me shumë vonesë për të votuar anëtarin e dytë të gjykatës kushtetuese pas datës 7 nëntor. Moment ky që përkonte me përfundimin e afatit sipas ligjit për presidentin e Republikës. Kreu i shtetit sulmoi kryeministrin duke deklaruar se po tenton të keqpërdor Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian për reformën në drejtësi. Dhe pse rakon atyre prallave që sot dikush dëgjohet se çflisë njëri sot parlament, sot duk në rregull, që kanë bërë këto lëra me ekspertë ku diun europianë dhe amerikanë, i them mos i keqpërdor më Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse presidenti do toleroj veprime të tilla mafioze, të cilat krijojnë gjykatë kushtetuese me betime fshehura as janë ndaj këtej, dhe këtu ka ngelur 3 rrugë, nëse presidenti do pranonte këtë gjë. O njerëzit për ndryshimin të marrin armët, gjë që është e dënueshme e papranueshme, ose të bëjnë sklever të një regjimi, një partijak që e kanë provuar 40 vjet, ose t'ikin gjithë nga Shqipëria. Megjithatë, presidenti zbuti tonet kur bëri një hapas nga deklaratat që u dukën si paralajmërim për shpërndarje të parlamentit. Po gjykata kushtetuese është mbi të gjithë. Parlamenti a shpërndahet në dekret. Me një dekret shpërndahet, se në çfarë thanë, dhe si kjo është çështje tjetër. Përplasjet mes presidentit dhe mazhorancës kanë arritur kulmin dhe Ilir Meta edhe njëherë i kujtoi shumicës se deri ku është kufiri. Nuk ka mbi gjykatën kushtetuese. Dhe këtu nuk luhet. Tu është vije kuqe për gjithë.
Kryetari i KD-s Ardian Dvorani e ka konsideruar si ushtrim të një të drejtë ligjore pretendimin e ngritur nga presidenti i Republikës për depozitimin e një kallëzimi penal ndaj tij. Nëpërmjet një reagimi pas konferencës së presidentit Meta, Dvorani tha se si çdo shtetas apo funksionar i nënshtroi kushtetutës dhe ligjeve penale të vendit. Duke përmendur se njerëz të pushtetshëm janë shmangur ligjit me lojra mediatike procedurale, Dvorani ka theksuar se barazia para ligjit ishte nevoja dhe një nga sfidat më të mëdha të reformës në drejtësi. Ndërkohë për këtë situatë, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Klementina Cenkollari. Klea, duket se kemi një tërheqje të Ilir Metës nga një qëndrim i ashpër gjatë paraditës së sotme, ku në fakt ka folur për shpërndarje të parlamentit nëpërmjet një dekreti. Po Viol, duket se rishikimi i qëndrimit të presidentit Meta nga imet tonë e vërtet të anshpra që nisi ditën e sotme nga kreu i shtetit, ndryshoi si pasojë e njoftimit nga ana e gjykatës kushtetuese që në mënyrë indirekte njihte zonjën Marsida Xhaferllari si anëtare të gjykatës kushtetuese, kur i referoi si tre anëtarët që u mbetuan një ditë më parë tek presidenti i Republikës dhe për më tepër që e përcollën emrin e saj si një nga propozimet për anëtare të Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Në fakt edhe konferenca e parashikuar për në orën 14 e presidentit të Republikës u shtyp për më shumë se sa 60 minutash, kohë e cila me sa duket u morë në pritje të publikimit të vendimit të gjykatës kushtetuese, që duket se çoi edhe në zbutje të toneve të presidentit Ilir Meta, edhe pse edhe gjatë paradites ai u referuar shpërndarjes së parlamentit si një prej rrugëve që kishte për zgjidhjen e krizës, pavarësisht kësaj ju rikthye, por me tone më të qeta në konferencën e pasdites, kur deklaroi se parashikohej pra shpërndarja e parlamentit, por asgjë nuk është mbi vendimarrjen dhe mbi atë çfarë parashikon gjykata kushtetuese. Ndërkohë, Klementina, pas deklaratave të paradites së presidentit pra për shpërndarje të parlamentit me një dekret, ka pasur me një herë reagim nga socialistët. Si kanë reaguar? Po Viol, komentet e presidentit të Republikës u zhvilluan në të njëjtën kohë kur në kuvendin e Shqipërisë po mbahej seanca e cila tentonte të injoronte pikërisht dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta dhe fill pas këtyre sigurisht kolegët kanë marrë qëndrimet e disa prej përfaqësuesve të mazhorancës, ku në mikrofonin A2 CNN zoti Ulsi Manja, zoti Pandeli Majko dhe zëvendës kryeministri Braçe konsideruan si absurde deklaratën e presidentit të Republikës, duke i kujtuar atij në fakt edhe rastet që parashikon kushtetuta për shpërndarjen e parlamentit, që në fakt nuk ja njohin këtë të drejtë si vullnet presidentit të Republikës, por që vinë si rezultat i faktit në mungesë, pra vinë si rezultat nëse qeveria humbet besimin dhe votat e shumicës nga kuvendi i Shqipërisë. Por më tepër ju ftoj të ndjekim disa prej deklaratave të tyre. Kushtetuta flet qartë, çfarë kompetencash ka presidenti, çfarë ka kuvendi dhe çfarë kanë organet e tjera kushtetuese. Ju lutem mos u merrni me absurditete të tilla. Pra nuk ka asnjë shans që presidenti ta shpërndajë? Nuk ka asnjë shans. I referohet ndonjë dokumenti me bazë të cilit mund të shpërndajë parlamenti. Kështu me qef, çdo berber në Shqipëri mund të dalë ta shpërndajë parlamentin. Problemi është kujt i referohet. Referohet rregullave të Berberhanës apo i referohet dokumentave të shtetit. Nëse i referohet dokumentave të shtetit, hyni, lexoni kushtetutën dhe shikoni, ka të drejtë apo s'ka të drejtë. Uroj që kjo të mos ndodhi, sepse ka disa nene të kushtetutës të cilat duhen respektuar në mënyrë rigoroze. Mendoj që presidenti i takon në bazë kushtetutës të jetë protagonist i stabilitetit dhe i sigurisë kombëtare. Klementina, të falenderoj për raportimin. Do të vazhdojmë me të tjera çështje. Qeveria ka vendosur që të bëjë sërish një rivlerësim të banesave të vjetra dhe janë rreth 40.000 qytetarë të cilët do të përfitojnë nga kjo nismë vitin e ardhshëm, nëpërmjet së cilës do të paguajnë vetëm 2% të taksës në momentin e shitjes së banesës nga 15% që është aktualisht.
Rreth 40.000 qytetarë do të përfitojnë nga rivlerësimi i banesave vitin e ardhshëm. Është kjo nisma e fundit që pritet të ndërmarrë qeveria, duke ju dhënë mundësinë qytetarëve që të deklarojnë vlerën reale të pasurisë së tyre, duke paguar një taks më të ulët prej 2% të diferencës mes vlerës së tregut me çmim fillestar në momentin e shitjes nga 15% që është aktualisht. Për sa i përket një rivlerësimi të mundshëm, pra jemi duke ju referuar një rivlerësimi të mundshëm që unë do të isha gati ta bëja si amendament kur unë komisioni dhe ju si përfaqësues e qeverisë të bjem dakord pasi ju të keni bërë vlerësimet. Ne parashikojmë që nëse aplikojmë një ritëm që nuk e kemi akoma të shpallur, po nëse e vendosim një efekt të dytë, të tretë, mendojmë që të paktën 30 deri në 40.000 pasuri mund të rivlerësohen. Për një efekt, mund do të gjykoja 9 mujor, të paktën deri në shtator, jo deri në fund vitit. Kjo është amnistia e tretë që qeveria bën që prej vitit 2009 për rivlerësimin e banesave. Përmes zbatimit të këtij projekti, drafti të cilit pritet të jetë gati së shpejti për konsultim publik, qeveria parashikon të arkëtojë në total rreth 4 miliard lek. Prokurori kombëtar i antimafjas italiane Federico Cafiero de Raho ishte në Tiranë nga i thirrur nga Ministria e Drejtësisë shqiptare për një aktivitet mbi luftën kundër pastrimit të parave të krimit. Ai tha se sot lufta ndaj krimit të organizuar është akoma më e vështirë pasi krimi arrin të kamuflohet pas aktiviteteve të lishme. Gjatë një konference mbi administrimin e pasurive të sekuestruara e konfiskuara të organizuar nga Ministria e Drejtësisë, prokurori kombëtar i antimafjas italiane Federico Cafiero de Raho konsideroi si sfidë pengimin e infiltrimit të parave të pista në ekonominë e ligjshme. Është objektiv i rëndësishëm vënia në dukje e infiltrimit të krimit organizuar në institucione, infiltrimi në ekonominë e ligjshme, infiltrimi nga ndërmjetës, apo subjekte në dukje pa probleme, që ligjërojnë mafiozët me xhaketë dhe kravatë, që janë tashmë të diplomuar, që janë të zotë në profesionin që ushtrojnë, që përcaktojnë koperturat. Kemi ngritur gjithashtu një grup pune i cili është i angazhuar për të evidentuar dhe për të bërë një analizë të problemeve që janë hasur në praktikë, si dhe nevojës për të përmirësuar apo ndryshuar legjislacionin. Pranë agjencisë administruar Ministreja e Financave dhe Ekonomisë, Anila Denaj, e cila ka në varësi Agjencinë e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara e Konfiskuara, tha se nga viti 2011, kjo agjenci administron 920 pasuri me një vlerë prej gati 7 miliard lek në total. Sipas ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, ripërdorimi social i pasurive të konfiskuara të krimit duhet të japë një mesazh. Çfarë është vjedhur nga shoqëria duhet i kthehet pas shoqërisë. Më herët nga ambientet e Ministrisë së Drejtësisë, prokurori De Raho dhe ministreja Gjonaj vlerësuan rëndësinë e regjimit të posaçëm PIS 41, që ka si qëllim të ndërpresë lidhjet e jashtme të burgosurve të rrezikshëm. Për kreun e shërbimit informativ, ky lloj regjimi është vendimtar në shkëputjen e terrorizmit nga krimi organizuar. Nuk kemi informacion se ekzistojnë lidhje midis terrorizmit dhe krimit organizuar në vendin tonë, por përvoja e vendeve tjera tregon se nëse nuk adresohen si duhet problematikat brenda IEVP-ve, lidhjet të tilla mund të lindin. Kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe kthehemi me pjesën tjetër të edicionit. Do të vijojmë me pjesën tjetër të edicionit. Greqia rikonfirmon mbështetjen për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Kryeministri i vendit Kyriakos Mitsotakis i ka premtuar homologut Maqedonas Zoran Zaev se do të ndihmojë me iniciativa konkrete për çeljen e negociatave të antarësimit me Shkupin dhe me Tiranën. Greqia ofron fjalë inkurajuese për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut sa i përket hapjes së negociatave të antarësimit. Gjatë takimit të zhvilluar me kryeministrin në detyrë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe homologun bullgar Bojko Borisov në kuadër të samitit të 4 të Selanikut, numri 1 i ekzekutivit grek Kyriakos Mitsotakis u angazhua për ndërmarrjen e iniciativave të përshtatshme në këtë drejtim. Pavarësisht rezervave, Bashkimi Evropian po i mban dyert e hapura. Greqia dëshiron që të gjithë fqinjtë e saj të integrohen në Bashkimin Evropian. Mitsotakis shtoi se integrimi i Ballkanit Perëndimor do të promovonte paqe dhe stabilitet në rajon. Zaev tha pas takimit se kishte marrë inkurajim të fortë nga homologu grek gjatë samitit të Selanikut,
dhe përsëriti se nuk ka alternativë tjetër për Shkupin përveç integrimit. Jemi të zhgënjur, tha ai, duke ju referuar vetos së presidentit francez Emmanuel Macron ndaj çeljes së negociatave. Mitsotakis përsëriti kritika ndaj marrëveshjes së Prespës, por theksoi se duke qenë kushti i BE-s për nisjen e negociatave me Shkupin, ajo duhet respektuar. Vijojnë dëshmit hapura për publikun në Kongresin Amerikan. Presidenti i vendit Trump ka intimiduar drejt për drejt me anë të statuseve në Twitter ish ambasadore në Ukrainë, e cila tha se largimi i saj nga posti ishte një lëvizje orkestruar. Interesimi ishte shumë i madh për këtë dëshmi. Ish ambasadorja amerikane në Ukrainë, Marie Jovanovic, foli para Kongresit në seancat e hapura dëgjimore, lidhur me hetimin për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Kreu i shtëpisë së bardhë publikoi disa statuse në Twitter, të cilat u lexuan gjatë dëshmisë. E pyetur se si ndihej, ndërsa Trump e akuzonte për krijim trazirash gjatë misioneve të saj në Mogadish dhe Somali, ajo u përgjigj kështu. Është shumë friksuese, nuk mund të flas për qëllimet e presidentit, por mendoj se synimi është që të jetë friksues. Të njëjtin mendim ka edhe kryetari i Komitetit të Inteligjencës në Kongresin Amerikan. Ne pam friksimin e një dëshmitari në kohë reale nga presidenti i Shteteve të Bashkuara. Edhe një herë, kjo nuk ishte një përpjekje për ta hequr vetëm atë, por edhe të tjerët që do të pasojnë. Ne po e marrim shumë seriozisht këtë kërcënim të dëshmitarëve dhe pengim të drejtësisë. Jovanovic, një diplomate karriere, tha në dëshminë e saj se largimi nga posti i ambasadorës ishte një lëvizje orkestruar. Isha e shokuar dhe e dërmuar kur mësova se isha pjesë e një bisede telefonike mes dy krerëve të shteteve në një mënyrë të tillë, ku presidenti Trump tha se isha lajm i keq për një lider tjetër dhe se do të kaloja një periudhë të keqe. Kjo ishte dita e dytë e seancave dëgjimore të hapura për publikun, ndërsa Trump vazhdon të insistojë se është një gjueti shtrigash. Në qendër të hetimit është biseda me presidentin Ukrainas, ndaj të cilit dyshohet se Trump ushtroi presion për të nisur një hetim kundër djalit të rivalit demokrat Joe Biden. Vjen flasim për presidentin Amerikan Trump, i cili ka kërkuar Seulit që të paguaj 500% më tepër për të mbajtur ushtrinë në Gadishullin korean. E kjo kërkesë ka zemëruar zyrtarët e Koresë së Jugut, të cilët vendosin në dyshim aleancën mes dy vendeve dhe i druhen një tërheqjeje të papritur të forcave amerikane. Nëse kërkoni mbrojtje ushtarake, duhet të paguani më shumë. Kjo ishte fjalia kryesore e vizitës së sekretarit amerikan të mbrojtjes Mark Esper në Korenë e Jugut, duke vendosur theksin te kërcënimi që vjen nga regjimi i Koresë së Veriut. Shefi i Pentagonit i kërkoi Seulit që të shpenzojë më shumë për mbajtjen e trupave amerikane në Gadishull. Ai paralajmëroi se nëse kërkesa refuzohet, Pekini dhe Penjani do të jenë përfituesit e vetëm. Kjo është një aleancë e fortë, por Korea e Jugut është një shtet i pasur dhe duhet të paguajë më shumë për të kompensuar koston e mbrojtjes. Esper i kërkoi Seulit fleksibilitet në stërvitjet e përbashkëta ushtarake për të lejuar përpjekjet diplomatike në gjetjen e një zgjidhjeje për programin bërthamor të Koresë së Veriut. Sipas burimeve të CNN, presidenti amerikan Donald Trump i kërkon Koresë së Jugut që të paguajë deri në 500% më shumë në 2020 për të justifikuar mbajtjen e ushtrisë së SBA-ve në këtë rajon. Rritja e shpenzimeve ka frustruar zyrtarët e Pentagonit dhe shqetësuar ligjvënësit republikan dhe demokrat, por nga ana tjetër, kërkesa e Trump ka zemëruar zyrtarët në Seul, ku liderët po vënë në dyshim përkushtimin e Shteteve të Bashkuara për aleancën e tyre. Gjithashtu i druhen tërheqjes së papritur të forcave ushtarake nga kreu i shtëpisë së bardhë, nëse nuk paguajnë shifrat e kërkuara. Media shtetërore e Koresë së Veriut sulmon ish zëvendës presidentin amerikan Joe Biden, pasi ky i fundit ka kritikuar liderin Kim Jong-un. KCNA nuk pohon se Biden ka ofenduar udhëheqësin suprem, por kandidati demokrat shpeshherë ka dënuar politikat e presidentit Trump, duke thënë se po përkëdhel një diktator vrastar. Duke shkruar gabim emrin e Biden, media shtetërore e Penjanit thotë se ish zëvendës presidenti po tregon shenja çmendurie dhe se ka ardhur
koha që ai të largohet nga kjo jetë. Qenë të tërbuar si Biden mund të lëndojnë shumë persona nëse lejohen që të drejtojnë. Ata duhet të rrihen për vdekje me shkop para se të jetë tepër vonë, ka shkruar kjo media. Gjatë këtij shkrimi në këtë media vlerësohet marrëdhënia e veçantë mes Kim Jong-un dhe presidentit amerikan Trump. Kalojmë në Itali, vendi shpall gjendjen e emergjencës pas përmbytjeve katastrofike që kanë përfshirë Venecian. Kisha, dyqane dhe banesa janë zhytur në ujë dhe miliona euro dëme janë shkaktuar në qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Italia shpalli gjendjen e emergjencës në Venecia pasi niveli i ujit në qytet arriti 1.87 metrat, duke përmbytur bazilikën historike dhe duke sjellë ndërprerjet e energjisë elektrike. Më shumë se 80% e qytetit të mbrojtur nga UNESCO ishte në ujë kur Batica arriti pikun. Kryeministri italian Giuseppe Conte i përshkroi përmbytjet si një goditje në zemër të vendit dhe njoftoi lëvrimin e shpejtë të fondeve për lehtësimin e situatës. Ai tha se qeveria do të përshpejtonte ndërtimin e strukturave mbrojtëse në qytetin Lagun, duke ju referuar kryesisht të ashtu quajturit projekti Mojsi, një sistem bariere hidraulike që do të mbronte Venecian në rastin e rritjes së nivelit të ujit. Projekti është shoqëruar me polemika dhe skandale, por jemi në fazën finale të tij. Nuk kemi rrugëzitje tjetër veç se ta përfundojmë në mënyrën më të shpejtë dhe efikase. Me shpalljen e gjendjes së emergjencës, personat e prekur mund të sigurojnë deri në 5.000 euro dëm shpërblim, ndërsa biznese deri në 20.000 euro. Shumë muze vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllur. Venecianët u zgjuan sërish mes zhurmës së sirenave që sinjalizojnë se Batica do të vazhdojë të jetë lart në ditët e ardhshme. Kryebashkiaku Luigi Brugnaro fajsoi ndryshimet klimatike për nivelet më të larta të ujit në 50 vjet. Pasojat sipas tij do të jenë të rënda dhe të pakthyeshme. Sheshi San Marco, pjesa më e ulët e qytetit, ishte më i godituri, ndërsa bazilika e famshme me të njëjtin emër pësoi dëme të rënda që do t'i kushtojnë Italisë miliona euro. E si çdo të premte, kolegi Alba Prifti nga CNN Atlanta na informon mbi disa prej ngjarjeve kryesore të javës, të cilat janë ndjekur nga giganti mediatik. Ne ndjekim raportimin. Procesi për impeachment të presidentit Donald Trump vazhdon këtë javë me dëshmi publike nga zyrtarë të lartë të qeverisë amerikane. Një nga 3 diplomatët ishte ambasadori i Amerikës për Ukrainën. Bill Taylor dha një dëshmi me detaje të reja për telefonatat midis presidentit Trump dhe Zelenski, të cilat armatosën demokratët me akoma më shumë argumente se si presidenti Trump ka abuzuar fuqinë e tij, ndërsa nga ana republikane kjo dëshmi nuk u mor seriozisht dhe u konsiderua një thashëthem. Të paktën 2 studentë janë vrarë pas një incidenti me armëzjarri në gjimnazin Saugus i ndodhur në Santa Clarita, Kaliforni. 7 të tjerë janë plagosur dhe autoritetet thonë se adoleshenti i akuzuar për krimin është nën kujdesin e mjekëve në gjendje serioze. Nxënës të këtij gjimnazi ju bashkangjitën protestave vitin që kaloi kundra dhunës me armëzjarri, kur 17 student u vran nga një shok i klasës tyre në Parkland, Florida. Këtë javë ata u kthyen në viktima vetë, dhe pse studentët kishin praktikuar si të reagonin në rast të një incidenti me armëzjarri. Është zbuluar gjithashtu se data 14 nëntor ishte ditëlindja e të akuzuarit. Perandori i ri japonez Naruhito mori pjesë në ceremoninë e fundit të kurorëzimit të tij. Ai dërkoi me perëndeshjen e diellit, një ceremoni që ka rënë në traditën japoneze që shekuj më parë. Që me fillimin e kurorëzimit të tij në maj, perandori Naruhito ka marrë pjesë në shumë ceremoni të ngjashme. Ndryshimi i kësaj të fundit është implikimi që ajo ka me besimin fetar. Banketi kushtoi rreth $248 milion. Është kjo tradita ku darkohet me perëndeshjen Shinto Amaterasu, të cilën familja perandore e Japonisë e konsideron si pasardhëse të perëndive të hershme. Rreth 700 pjesëmarrës janë ftuar në ceremoninë e darkës, duke përfshirë këtu dhe kryeministrin Shinzo Abe, dhe pse ata nuk do darkojnë në të njëjtin hall. Japonia krenohet me traditat e saj më shumë se 2000 vjeçare. Roveri Mars ka gjetur gjurmë oksigjeni në planetin e kuq, por kjo nuk do të thotë akoma që është evidencë e jetës jashtëtoksore në këtë planet. NASA thotë se ka shumë më shumë mundësi të jetë një proces gjeologjik sesa biologjik. Megjithatë, shkaku eksakt i këtij fenomeni nuk dihet akoma. Zbulimi ndodhi pasi roveri Mars regjistroi rritje të nivelit të gazit metan, një gaz që mund të prodhohet biologjikisht. Atmosfera e planetit mbi sipërfaqen e kraterit Gale është i përbërë nga 95% dioksid karboni
monoksid karboni, nitrogeni dhe argoni, ndërsa një përqindje shumë e vogël e 0.6% është oksigjen. Këto nivele luhasin gjatë stinëve dhe NASA po investigon çfarë shkakton ato dhe si e ndikojnë atmosferën e planetit. Përdërues të platformës Instagram në vendet e ndryshme të botës do të shohin ndryshim në profilet e tyre. Kompania po kryen një eksperiment ku numri i likes do të fshihet nga publiku, ndërsa i zoti i faqes në fjalë do ketë mundësi të shohë ato. Përdëruesit në Australi, Brazil dhe Kanada e kanë parë këtë ndryshim që javën që kaloi dhe tani e ka radhën Amerika. Një përfaqësues nga Facebook, kompania që zotron Instagram, tha se ata e kuptojnë mirë vlerën që ka kjo për krijues të ndryshëm që përdorin platformën dhe se janë në diskutime për të gjetur mënyra të tjera për të matur vlerat e postimeve. Gjithashtu u komunikua nga Instagram se kjo është një fazë eksploruese dhe asgjë nuk është vendosur përfundimisht. Përshëndetje nga Atlanta, unë jam Alba Prifti. Do të vijojmë me zhvillimet sportive në fund të ndeshjes. Praktikisht të gjithë lojtarët dhe stafi kuqezi nuk mund ta besonin që Andora ka shënuar 2 gola në Elbasan Arena. Duke përfituar nga fakti se kombëtarja u shfaq apatike, pa ide dhe pa grind, skuadra e Principatës së Vogël ka barazuar në Shqipëri dhe i dha fund ecurisë negative që zgjaste prej rreth një dekade. E në fakt Andora nuk shënonte jashtë fushë në turne të zyrtar që nga shtatori i vitit të 2010. Plot 26 të ndeshje pa gjetur portën kundërshtare. Ndaj Shqipërisë, ekipi modest arriti të shënonte 2 herë në harkun e 30 minutave. Një mungesë vlerësimi që i kushtoi shtrenjtë kuqezimve. Kolegja Tanja Pora na një tani me parashikimin e motit. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit që sjellin këto 2 ditë të fundjavës. Në fakt vijojnë kthjellimet dhe vranësirat e shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, të cilat do të krijojnë mundësi për reshje, por vetëm në zonat e izoluara. Kjo situatë do të vijojë deri mbrëmjen e së dielës, kur presim një tjetër sistem me reshje deri mesatare, fillimisht në brigjet perëndimore dhe gradualisht në disa orë, ky sistem me reshje do të përfshijë gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket vlerave termike, nuk priten ndryshime të ndjeshme të temperaturave në fundjavë. Parashikohet që vlerat minimale dhe maksimale në rang territori të luhaten nga 4 gradë Celsius gjatë mëngjesit në skajin verior deri në 22 apo 23 gradë Celsius, maksimum ky në zonat e ulëtërësirës perëndimore. Edhe kontinenti evropian nuk do të ketë ndryshime në tablon kontinentale të motit, mbetet me stuhi dhe reshje të konsiderueshme e gjithë Europa jugore dhe më problematike paraqitet situata në mesdheun qendror, kryesisht në zonën e Alpeve, pjesën veriore të Italisë, reshje dhe sisteme stuhi i cili gradualisht gjatë mbrëmjes së të dielës vjen në zonat veriore të Ballkanit. Për sa i përket temperaturave, pritet një rënje më teshme e temperaturave në Britani dhe pjesën jugperëndimore të Europës, ndërkohë në pjesën tjetër të kontinentit temperaturat mbeten relativisht të larta edhe për këtë fundjavë. Ky është informacioni i motit këtu në A2 CNN. Bashkë, mirupafshim. E kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Zhvillimet të tjera e gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Do të ndajemi bashkë këtu. Faleminderit dhe na